Të nderuar televizionistë mbi mbrëmje. Si zakonisht mbrëmja së mërkurës se na bashkon emisionin ton sportiv Studio Sport, emisionin në të cilin flitet për shumë sporte, jo vetëm për futbollin, siç është emisioni tjetër, emocionet e pasndeshjes që e transmetojmë më njëherë ku luan vllaznia e kategorisë superiore. Sonte këtë emision do ta hapim me një lajm shumë të mirë, me një lajm fantastik ku vllaznia e futbollit të femrave arrin të fitojë me rezultatin 3-0 në transfertin e Gjorgjis. Ndeshja e parë, gjysmëfinale e grupit të dytë që po luhen në Gjorgji, vllaznia e kalon me sukses fal 3 golave, njëri më i bukur se tjetri. Goli i parë shënuar nga Megid Hoxhi, i dyti nga Claudia Borçi dhe goli i tretë Jessica Ndoj. 3-0 dhe vllaznia ka kaluar në fazën finale, ku do të luaj me skuadën fituese të çiftit tjetër që luhet me datën 7 shtator. Kështu pra skuadra shkodrane vazhdon të qëndroj në Gjorgji dhe do të presë finalistin tjetër, ndërkohë që në këtë emision do të kemi lidhje të drejtë për drejtë me protagonistët e suksesit, por pa shkuar tek lidhja, prezentojmë panelin në studio, ku sonte në ndërojnë me pjesmarin e tyre dhe është koordinatori. Sepse shpeshherë e komentojmë edhe drejtori teknik, drejtori organizativ, por koordinatori i Akademisë Futbollit Vllaznia në regjim Shtopina, mirë se erdhe Shtopina. Mirëmbrëma. Urime për një start super të mbarë, një javë suksesshme, 4 ndeshje, ditën e djeshme, 4 fitore, nuk ka kush kënë me bukur, duke se do tjetë sezoni juaj këtë vit, dhe e shpresojmë që do të di. Do flasim më gjithësisht më pas se ndërkohë në mes të ftuarve është një emër që në fakt njihet si një portier veteran i shumë viteve me skuadrën e ATS Velipojës, e quhet Besnik Ndoj, por kohët e fundit ka filluar edhe detyrën e trajnerit dhe në këtë studio, në këtë emision është i ftuar pikërisht për faktin një kampionati shumë të rëndësishëm që zhvillua në Velipoj, kampionati futbolit në rërë, i pari këti loj që zhvillohet në Shqipëri dhe konkretisht në Velipoj dhe skuadra e drejtuar nga Besnik Ndoj, u shpal fitues e këti turneu, jo vetëm një fitues moral me kupë dhe me diplom, por edhe me një premio për 1.000 eurosh. Mirë erdhe dhe Besnik Ndoj. Mirë mbrëma, mirë se gjeta. Urime, urime për karrierën tuaj sportive, por edhe për suksesin më të fundit. Dhe flasim me gjërësish për ju, por edhe për dy djemë tue që janë portier të Akademia Vllaznia, por edhe me ekipet tona kombëtare. Iftuari tjetër është një përfasusi tifozërisë shkodrane, i ka hershëm, një emër i njohur dhe i kërkuar në shumë media. Sonte kemi knasin ta kemi në studio, është pikërisht Gzim Qoqja. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma gjithë. Nga ana juve do të duam disi me vonë pikërisht opinionin e grupit të tifozëve shkodranë se ju e ndisin Vllaznin si në Lorëborisi dhe në të gjitha ndeshjet jashtë Shqipërisë, se si e keni parë këtë Vllaznin pas 3 javësh dhe duke u ndalë pak sallë tek ndeshja fundit në Korçë që ju nuk mungohet sërish mjet. Patjetër. Pra ky të ndërruar shikues është paneli që do të diskutojmë për Vllaznin, për kategorinë superiore, pak sa do flasim pra për 3 javët e para, do flasim në vijim për 4 fitoret e Akademisë Vllaznia, pastaj për kampionatin e ndërkombëtar të futbollit në Rorë, që është i pranishëm vetë trajneri fituesi Besnik Ndoj, por do të ndalemi edhe tek Kupa Ramazan Aragami, e cila është zhvilluar në Shkodër, pak ditë më parë në nder të kësaj figure kaq të rëndësishme të futbollit shkodran dhe me xher. Do ta fillojmë më një herë me atë që thamë në hapjet e emisionit me lajmin më të mirë, me lajmin më të freskët ku shkodranët në fakt patën shkodranët dhe gjithë shqiptarët në përgjithësi patën edhe shansin, privilegjin të ta ndjekrin të ndeshje përmes transmetimit që ka bërë pikërisht faqja e UEFA-s në bashkëpunim me klubet me Federatën Gjorgjane, në mendimin e regjisë të përgjithësit të transmitimin Nino Jakova dhe kolegut tjetër Florian Girdani, ne kemi bërë të mundur të lidhemi drejt për drejt me Gjorgjin, me 4 protagonistë në të kësaj fitore. Janë qëtë katërt, ne ka sjellë regjia me njëherë, në ekran nuk ka kush kënë me bukur, përshëndetje grupi fitues, përshëndetje trajneri Nikodin Leka, përshëndetje kapitenja e skuadrës Esmeralda Franja, përshëndetje Megid Hoxhi që zakonisht tund rrjetat kundërshtare dhe sot hapi serinë e golave,
Përshëndetje edhe Oliver Matia, video analisti i Vllaznisë, por edhe koordinatori me marrëdhëniet ndërkombëtare që është i kundëndollur, jo vetëm nga emri Matia, që është edhe djali i presidentit Lazar Matia, por realisht edhe shumë aktiv në funksionimin e kësaj skuadre. Do ta nisim padyshim me trajnerin, me strategun, i kemi thënë vazhdimisht dhe vazhdojmë ta quajmë është strategu, apo jo Gzim? Strategu i fitorëve, Nikolin Deka. Se kështu vazhdimisht e kemi parë që dhe ju e komentoni në rrjetet sociale. Niko jashtë, tash flasin rezultatet vetë, ja, që të flasin për Nikon dhe zhizë. Mora një opinion të ujën si fillim, por me njëherë linja kalon në Gjorgji për Nikolin Lekin, për trajnerin fitues të kësaj ndeshje me rezultatin 3-0. Ju përshëndet edhe panelin në studio, në Reshim Shtopina, Bestik Ndoj dhe Gzim Qoqja. Fjara për ju, profesor Leka. Përshëndetje edhe panelit. Përshëndetje. Duke në të shpetë të qetë në këtë lidhë të drejtë për drejtë, jeni afrua njëri me tjetrin në një tavolinë si ato dalëndyshet e gëzuara e fituese, pas një lajmi shumë gëzuar, por jo shumë larkë. Në orën 16 dhe në orën 18 keni qenë në fushën e lojës në stadiumin Gjorgjan dhe keni sfiduar skuadrën vendase, jo pak, po me rezultatin 3-0. I kënaqur, profesor Nikolini, për këtë fitore? Po, pa diskutimin, kënaqur, sepse e një nivelit e vështirë, aq më tepër që luajmë me ekipin kampion të vendit, ato e luajmë para tifozëve në fushën e vet, por unë thëmë vetë të të interesoj për gjërë këta vajza, për punën që kanë bëha, jo vetëm fazën përgatitore, por edhe tendencën e sotme, zbatune, detyrat, nuk e fillu me mirë, pak 15 minutët e para, por pas taj vazit e mojnë vetin dhe do në lojnë e tynë dhe ekipi i dominoj në eshin plëtsisht. Fidhimi ishte, me të vërtet, agresiv nga ana juaj, patet një pressing në portën kundështare, disa raste, dhe mes fundi erdi ai gol fantastik i me Gjidoqi që shblokoj rezultatin. Dishka për momentin e golit, e menduat kualifikimin finale pas ati goli, pa pritur dy golet e tjerë? Shiko, na gjitha jo ato golet, ajo loj që ju ba, i në stevit për e këtë punjë në stevit gjithë të ko. Por pa maru 90 minuqi, unë nuk e mëndoj asë njërë kualifikimin se u shenu i gol, sepse futboli ka të papritet e veta, por si që thash më përpuara, duhet përgëzoj të vojza, e dominunin lojën komplet për gjithë 90 minutin dhe nuk i lanë hapsina boshe e kundështarit. Profesor, skuadra Gjorgjane, kampionja Gjorgjisë është, si që kemi thënë dhe me herët në komentet tona, është një skuadrë e vështirë, një skuadrë me rezultate, ka kaluar disa herë grupet në fazën e grupeve të Ligës Kampioneve, por sot u dorëzua për balëvjush, ka të regonë se nivele juaj këtë sezon është përstri si për para 2-3 sezonesh. Po, thëmë dajten nga së me gjithë se takime i dyso vajzave në ekipi jonë, në presidenca ka bëtë mutën afrimet vajzave dhe tjera, dhe ato janë duke u harmonizuar me grupin, me grupin, që që besoj se jenë në rrugën e duhur, jo, si që të gojë dhe vetë në eshe sotme. Jeni në finale, e shikonit mundë që me fitohen në finale të grupit të dy dhe marrë e vendet parë dhe kualifikimin e raundin tjetër? Atëherë, në duhe bëjmë me Smetin punë, sa është një ekip shumë i fshirë, është një ekip që vitet e fundit të shfut në 16-qe, por gjithësisi të një lënë fushë lëjtë, dhe bëjmë punën tonë, dhe mundohemi gjitha forësët që kena, por dhe të lënë fushë lëjtë, dhe punë të më gjithë të që, sepse atë një neshje ka një kofitën shumë fshirë se neshje sotë. Mi profesor, ju përgëzojmë për këte fitore, për këte arrite ka qështë malle dhe për lidhin e drejt për drejtë. Dhe të kalujem linjën tashme tek kapitenja skuadrës, Esmeralda Franja, ajo që mban shiritin e kapitenës të Vllaznisë për sa vitesh, është dhe një antare ekipi ton përfasus, ndërko po shikojmë golin e Megido që do të vi me pas me njerë në lidhje, kjo është goli i parë, i realizuar nga Megido që ndërko që besoj se kemi në lidhje Esmeralda Franjen, drejt për drejt me Studio Sport në Rëtëshë Shkodra. Esmeralda, urime! Falim derit, Gacim.
ju ndoqëm me shumë interes, me shumë knatësi dhe si gjithmonë mjaft punëtore sa në mbrojtjen e mesfushën e sulm, si gjithmonë Esmeralda Franja. Dhe kjo loj u shpërblye me fitore. E patet e vështirë të shkoni 3-0 në favorit duaj? Naturisht gjitha ndeshjet në Champions League nuk janë të lehta. Kanë një nivel vështirësie më të madhe se ndeshjet e kampionatit që ne zhvillojmë, sepse gjitha ekipet janë ekipe kampione. Naturisht ishte e vështirë, po ne kemi punuar një muaj gjysëm për këto ndeshje, naturisht që donim të fitonim. Siç e tha dhe profesori, e fillum pak keq minutat e para ndeshjen, po e morëm veten. Esmeralda, skuadra ti sezoni ka pësuar shumë ndryshime, falë presidentit Lazar Matija, në skuadrë kanë ardhë rreth 11 blerje, jo vetëm nga Shqipëria dhe Kosova, por edhe nga Japonia dhe nga Amerika e Largët. Si u bëhe mundur ka shpet koordinimi dhe mirë kuptimi i skuadrës, sepse pam në fush një skuadrë shumë të lidhur, që duke se luën të vite së bashku? Po, është e përtit se ka nërë shumë vajza në ekip. Mendoj se kjo lidhje e mirë mendoj është për shkak të vajzave, të disa vajzave që kemi shumë kohë me njëri tjetër, me njëra tjetërën, edhe shtatë në shumë mirë me vajzat që vinë edhe nga jashtë, edhe mendojmi sa më shumë që të ndihmojmë të dilën sa më shumë me grupin. Edhe gjithë pesha e këtë vajzave ka dhe harmoninë naturisht si rezultat. Kjo fitore e sotme ka hapur rrugën seriosisht për marrjen e vendit të parë në grupin B dhe me pas kalimin në raundin tjetër. E beson Franja se do tjetë vaznia fituese e grupit dhe e kualifikuar në raundin tjetër? Naturisht që e besoj se një përgatitë gjithmonë për të kualifikuar edhe natërish do të tentojmë edhe kualifikimin edhe do futimi në fushën e luajtjes për të dhënë maksimumin tonë dhe për të marrë maksimumin në ndeshjen e ardhshme. Keni rreth 2-3 ditë pushim derisa të luajë edhe skuadra tjetër. Cila prej tyre do të donit ju? Keni preferencë mund të jetë fituese edhe mund të jetë bëhet lehtë për ju nga shifti tjetër? Skuadra polake apo azerbajxhanse? Po, është ekipi austrisë. E austrisë, po. Po, sem të kontinit. Dhe si e shikoni ndeshjen e dytë? Me besim për kualifikim? Pa tjetër, futemi në fushën e lojës për kualifikim. Besoj se do tjetë një ndeshje shumë e fuartë. Ja ose ka shumë i fort, por edhe ne jemi shumë të fort. Do luftojmë deri në fund. Mirë, Esmeralda, kapitenja e Vllaznisë, më themi legendare, ka shumë vite që mban shiritin e Vllaznisë. Tashmë do të kalojmë tek kolega tjetër, Megi Doçi, ajo që hapi serinë e golave me atë super gol nga ballori, një shmangje nga krahu i djathtë, regjia mund ta rijap golin e saj. Një shmangje nga majtën e të djathë, pastaj një goditje me djathën dhe portierja vendese, portierja Gjorgjane nuk pati mundësi të zotëronte dhe topi shkoj në rjetë. Ja, po e ndjekim dhe njëherë këtë gol pashkuar të Megi. Kjo është goli i Megi Doçit që kaloj në avantaj, shikoni sa bukur është shmangur dhe pastaj është profesioniste. E këtyre dhe goditjeve nuk të falë Megi Doçit sa herë vjen një mundësi e ti dhe edhe sot e realizoj me mjaft suksese. Megi Doçi urime për këte gol dhe duket që rikëthimi juaj të Vllaznia pas një përvoje turke me skuadrën kampione të Galatasarajte ka ardhur me suksese. Ja vetëm për golin e shenuar, por edhe për fitoren 3-0 sot. Më mbrëm agaci, më mbrëm edhe përshëndetje dhe të ftuarve në studio. Realisht për mua emocion dhe dëshirë e madhe për përfaqësuar fat Vllaznisë, duke pas parasysh edhe vitet që kam dhënë gjithçka te ky ekip. Patjetër që për mua është emocion shënimi, por me vlerë, më me vlerë
marrja 3 pikë, pra kjo ishte fitoria me kundërshtar. Patjetër që cilën prej nesh është fitoria është gjë e madhe, sepse objektivi kryesor i ekipi është kualifikimi, kështu që ishte hapi i parë kryesor për rrugtimin tonë drejt objektivave që ka ekipi, që është kualifikimi për në raundin tjetër. Në fakt, fitore dhe kualifikimin finale, u mendua disi me e vështirës për vetë nivelin e skuadrës Gjorgjane, por me të lehtë e bëri kualifikimin edhe goli juaj. Si e ndjesë vetë në atë moment kur topi shkën rrjetë, sepse nuk është e para herë që shënone, se keni shënuar mbi 100 e sa gola në karrierën tuaj sportive. Unë të thoja që rëndësishme është që u fituan ndeshja, do të thotë që nga të kemë vitë pa tjetër që ekipi ka pësë ndryshme, duke pas parasysh edhe deri ka bo stafi drejtus, duke pas parasysh kohën që është punu, edhe lidhjet që rëndesht edhe koha për të vajzat pa tjetëra, mendoj se kemi bojnë njëshet mirë, që është të nivele nuk është e lejë, më shqyrë se qita ekipe që kemi përbalë janë kampione, por rëndësishme është nga njëshet, për të një shqipësore, jemi mënu që më promosu sa më të më një atë tjetër, më gjithë të një atë tjetër, edhe të shkojmë aty ku dalim sa më mirë, mësujmë, shrenojmë, pa të edhe që të këtë raste që dohumim, për më që gjithë të tja për nërë të tja për maksimum, të këtë me zemër edhe të këtë. Pa të edhe që gëtë për mu është të krem të pëtja ju të shumë shënimi i goli, këthimi me duke shënu, por shkojmë më të rëzimë e ekipit dhe është përse që vazhdimësi të rishë. Me rikthimi nga Turqia, është shoqëruar me një formë sportive tuaj në rritje sipër, mendoni që keni ardhur në formën më të mirë, apo ka akoma me gjithë për të marrë formën 100%? Unë besoj se kam bërë një fazë përgatitore të mirë me ekipin, edhe pa tjetër që pjesa e largimit nga Galatasaray nuk shetë sot, sepse ka marrë një ekip që ka qenë gjithmonë pjesë e kupave të Europës, edhe vllaznia do të jetë gjithmonë për vete, kështu që e rëndësishme për mu përshtat sa ma shumë me ekipi, mu përshtat sa ma shumë me vajzat edhe nga Amerika dhe përre të tjera që kanë ardhur në ekip, edhe besoj se me besim dhe sakrificë dhe me karakterin që ka ekipi, jam shumë i sigurt që ky ekip me objektivin që ka do t'ja dalë. Do të kemi gol tjetër nga Megjidoqi në takimin final të grupit të dytë? Po dëshira shumë madhe për të shënuese, duke qënë se jam edhe sulmuese, pa të të që është një emocion tjetër, është një emocion plus. Po e rëndësishme është që ekipi, vajzat, bëjnë një shqipëmirë, maksimumin, që kemi dëshiren për të kualifiku edhe sepse kemi punu për shumë kohë, edhe këto mujë që kemi dërë tjerës edhe të nga vjërësot, nuk ta tjerës e jo kemi tërë që gjithë saj kohë e pasë të puna stafi teknik, puna stafi drejtus në kërë presidentin Matia, që është gjithë mund pështetje për me. Kështë jam sigur që edhe me tifoza që i kemi përvërsisht që i kemi lërë, jam sigur që nga kanë ndjekur shumë dhe realisht du t'i felenjëve që ndodhen edhe pse lërë, që jam pjesë e jona dhe dhe bëjmë gjithë shka që t'i kërnojmë ata dhe të dërgëm e të vazhdim për Matia. Mirë me ki, jurem sukses, ne takimin tjetër dhe shpresojmë të takomi në fazën e grupeve, aty ku kini bërë histori, kur i shënuat edhe Real Madridit, brenda në Madrid në Spajnë, një gol që ishte i pari për atë ndeshje, me vazhdim avantaj dhe drithëroj Madrilenet, por me pas fitore i takoj atyre, por që si të qoftë, është futur një histori, goli i Megjidoqit në ndaj Real Madrid. Dhe lidhja e fundit për nga radha, por jo nga rëndësia është me Oliver Matin, videonalistin, por edhe koordinatorin e marrëdhënieve me jashtë të klubit të futbolit Femra Vaznia, një klub tashmë që funksionon me një strategji mjaft të përsosur, me të gjitha halkat e tij dhe gjëra prej tyre, është edhe Oliver Matia, që është jo vetëm djali, po themi, i presidentit Lazar Matia, por edhe krahu i djathtë i tij në shumë aspektet e funksionimit të skuadrës. Oliver, urime! Falemderit nga së mirë mërëma si fillim, falenderoj për qytetit që banje dhe parësisht distancë. A këni qytetit ditë nësotme me lajmet dhe duke faqe dhe rastet të dhe që në kujta, dhe thashtu për shtesë dhe panetin që janë fitur për studio. Nuk ka ku shkojnë me mirë, me bukur, me këndëshëm, me fantastike se 3-0 të sfidosh një skuadrë gjeorgjane brenda në shtëpinë e saj.
do doja nga ana juaj si u përcoll kjo fitore, entuziazmi, atmosfera në dhomat e zhveshjes, grupi si e përjetoi grupi Kuqe Blu me në kyrë presidentin Lazar Matija? Sigurisht që ekipi është mjaft i lumtur për fitoren e arritur, duke marrë parasysh edhe themi pengesë që kishim gjatë rrugës, duke filluar që nga nisja e ekipit, të lodhit që kishim, timin do të thënë deri në Selanik, pastaj Tajsi, ishte një lodhje mjaft e madhe për ekipin ton, por arritëm për këtë të ishim shumë shpejt. Edhe klubi, edhe ekipi arriti të ditë të lojnë e vetë dhe të jemë maksimum për këtë të ishim. Edhe pse jo, edhe pse mund kishim mundësi për më tepër. Oliver, ju një krejt afër skuadrës, si e shikojnë aspektin fizik, tekniko, taktik, apo dhe psikologik, i ka shanset Vaznina që të fitoj finalin e këti grupi dhe të ecë me tej? Atëherë, ne do i marrë në gjërat hapasapi, hapë parë në arritëm, që të minë tonë parë të fitim dhe ishën të finale, duke marrë për asyrish gjitha, si që të më parë lollin e ekipit, ditë të shkurta për harmonizimin e lojtarëve të reja, po temi që mi bëa një punë mjaftë mirë, stafi drejtues o stafi teknik, edhe mendoj që mund të arritë objektivi jonë finale. Pastaj, kjo është futbol, sigurisht në nivelin e ekipit të shtarës e futbolten, nuk pa dashni ullë me të ekipit sotëm që arritëm fitonim, sepse ato sigurisht janë kampionë të Gjergjisë, edhe bënë ato një paraqitje mjaftë mirë, por kjo të regoj që ekipi unë ishte mjaftë më mirë. Dhe shpresoj që të rritë tjetë në gjithë në finale. Dhe fundit, Oliver Matija, cili dit tjetë programin vazhdim i këtyre ditve deri në takimin final të grupit, do të ketë santa, servitore, po diçka tjetër, dhe kur luhet ndeshja finale? Dhe qëfar ore? Me datë 7, e? Sotme, pastaj nesër do vjojmë punën me analizimin ekipit kundërshtarë, Sankt Pölten, pastaj do kemi edhe 2 ditë stërvite për para finales të natë. Dhe një urime, Oliver, për këtë sukses, urime ju si person, urime familjes Matija, urime Vaznisë, urime katërshës dhe falenderime katërshës që është në lidhën e drejtë për drejtë, duke njësur nga trenerin Nikolin Leka, kapitenja Esmeralda Franja, Goloshinusja Megi Doqi dhe i fundit që ishtë në lidhje Oliver Matija. Gzim Qoqa ka diçka, sepse nuk të zatëmi shumë, se kemi të tjera tema. Gzimi, si ju si tifos personali i kësaj skuadre, dhe kam bindin tifos personali edhe i trenerit Leka. Pa tjetër, të shikëta janë një kenari, e kena thonë disa herë. Këta janë kenaria e qytetit tonë edhe shqiptarisë. Ky rezultat vjen vazhd e punës mje që i banë komplet stafi. Unë nuk di ky staf ka që i mrekullushëm me esën këta shina dhe më honë kene habi. Edhe nësot që kam shku pak në Facebook, kenari. Kenari e madhe, shumë kenari. Mirë me këte kompliment, ka që dashamirës të tifozit. Shumë të njërë të Vaznisë në përgjësit të gjitha sporteve, po si të mos të futbolit, e këzim qo që ambyudhim të lidhët të drejtë për drejtë me Gjorgjinë, dhe njerë falimderit katërshja që ishet në linjë, Leka, Franja, Doqi dhe Matija, dhe suksese në ndeshjen finale. Falimderojnë dhe kolegetan të teknikës pra Valmir Hysa, Nina Rakova dhe Floran Gjerdani që bënd të mundur lidhjen e drejt për drejt me Gjergjinë dhe kalëm të shmet direkt në studio të këtemat e tjera që do të njësim shumë shpet sepse kemi konsumuar dhe me heret të kemisioni emocionet e pasëndeshjes, por sfida në Korçë nuk umbyllë mirë për Vaznin me një karton të kuqë, me një gol të pësuar në fund dhe ajo më rëndësishme në humja e 3 pikve. Qëka ka risjel komentet dhe disa pak nësi në opinionin në sportiv. Të ndjekim kronikën e ndeshjes dhe pastaj një koment në studio. Skënderbeu ka mundur Vllaznin në ndeshjen e javës së tretë të Abisnet Superiores. Fal golit të realizuar nga Bismarck, korçarët sigurojnë 3 pikët e para në këtë sezon, duke përfituar dhe nga fakti që shkodranët mbetën me 10 lojtarësh në minutën e 25 të takimit, pas ndëshkimit me karton të kuq të Dodajt. Në stadiumin Skënderbeu u zhvillua një ndeshje e bukur në fakt me ritëm dhe raste nga ana e të dyja skuadrave. Korçarët e nisin mirë takimin me Rashicën, që gjua nga krahu i majtë i sulmit po pret portieri Qarri, kundër përgjigjet Vllaznia me Dodaj.
Në minutën 25, Vllaznia mbetet me 10 lojtar. Doda ndeshkohet fillimisht me karton të vertë për një ndërhyrje të rëndë, por pas konsultimit me VAR-in, arbitri Ardian Beshiraj e ndeshkon me karton të kuq futbollistin Shkodran. Pjesa e parë mbyllet me goditjen e fuqishme nga jashtë zonës të malajt. Në pjesën e dytë, Vllaznia vuan mungesën e një lojtari e megjithatë vazhdon të sulmoj. Faull për Vllaznin në kufi të zonës korçare, pretendimi Shkodranëve për penalti. Pas konsultimit me VAR-in, arbitri Doda i qartëson situatën dhe vetëm goditje dënimi. Në 20 minutat e fundit të takimit, Skënderbeu është më i rrezikshëm. Dy raste për korçarët brenda 15 sekondash, fillimisht Rashica dhe pastaj Krasniqi, krijojnë panik në zonën shkodrane dhe në minutën e 84 Skënderbeu finalizon këmbënguljen e tij. Është Bismarck që pasi e kontrollon mjaft bukur topin brenda zonës e dërgon topin në rjet. 1-0 për Skënderbeun, një gol me mjaft vlera për korçarët që u ngjitën tashmë në kuotën e 4 pikëve. Ndërsa për Vllaznin kjo ishte disfata e parë në 3 javë pas një fitore dhe një barazimi. 1-0 Vllaznin me së shumë vuajtje. Rikthehemi në studio pra ndoqëm kronikën, supina sistemi kemi konsumuar pak a shumë, por një opinion i shpejtë. Sidomos për vazhdimsin pas kësaj humje, dhe ajo më rëndësishme është se Vllaznia tashmë është freskuar edhe me mërkato këto ditë, dhe sa mendoni se do të jetë në gjendje që ta përballojë me sukses ndeshjen e mërkurës së ardhshme që luhet me Egnatin në Loro Boriçi. Shiko Gacione, e lidhi pak edhe me fillimin e sezonit kur Vllaznia u eliminua në Kupat e Europës. Edhe besoj që i lojtarët janë kanë trajnuar psikologjikisht sepse i kanë pa edhe stërvitje të mërzitën, e kanë një edhe shpirtnisht atë eliminim që se pritën as ato as tifozat, as ne. Por gjithsesi ishte një moment që duhet me e kalu dhe Vllaznia nisi mirë me 3 pikë me Partizanin, mori një pikë me Tiranën ku një pjesë e parë ishte shumë e keqe, pjesa e dytë shumë e mirë. Domethënë barazimi me Tiranën ishte i drejtë, por me Korçën, të drejtën është diçka që non futboll ishte një ndeshje shumë e luftuar me ndërhyrje shumë të ashpra. Por nikon edhe kartoni kuq, sepse jemi lojtar më pak edhe në fundit nuk e fitu më lojnë, por duhet vazhdojmë për para. Të mërkurën në ardhshme pas pauzës së ndeshjeve të ekipet tonë kombëtare në shkodër është Vllaznia Egnatia, është skuadra kampione e Shqipërisë dhe skuadra kryesuese e kampionatit. Super ndeshje. Shiko, me Egnatin edhe vjet janë bërë ndeshje shumë të bukura, shumë të forta. Ne i kena mujtë edhe në shkodër, kena mujtë edhe në Prokozhinë. Vllaznia ka mundësitë me mujtë çdo skuadër. Thjesht ata kanë pas pak atë psikologjinë, pak të ramen, sepse u eliminuren, por gjithsesi Vllaznia me një fitore me Egnatin hinin atë rrugën e duen edhe kap ritmin e kampionatit, nuk është në një problemi madh. Por thash, duhet të jenë kujdesshëm, sepse shoh disa gjëra të vogla taktik individuale, siç e quajmë ne, që ndikojnë te rezultati, nuk është pjesë e pothuajse e krejt grupit. Janë edhe mungesa që ndikojnë, siç është Gruda, Karimanovic, janë elementë cilësorë që Vllaznisi bajnë punë. Besi ndoj, si e keni parë Vllaznin e këtyre e këtëre jave? Po, ma shumë pozitivisht. Të nalëm të nërshja fundit, 4 pikë nuk ishin pak në dy nërshet e para. Nalëm të nërshja fundit, bilis, me mas menimit tim, të luish 70 minuta me 10 lejtara shumë e fështirë. Të ishin 11-11 me lejtarët, besoj se të kështë shku komplet në rrushin e eshe. Edhe mund të fitoshim në Korçë. Si që tha dhe Shtobina, është shumë shpet. Ekipi do në konsolidu. Edhe besoj se me punë, do t'ja dalë Vllaznia edhe shumë shpet flasim për gjenin e Vllaznisë. E shikon Vllaznin në katërshën finalistë dhe pretendente për trofe si që ka deklaruar edhe publikisht? Absolutisht po. Absolutisht po. Unë do thoja ndryshe. Unë do thoja se madomenja me nim të Zotit i ka ardhur koha për medal kampion Vllaznisë. Për titull. Është shumë shpejt me thonë, por unë kam besimin e plot. Është bë punë shumë e mirë dhe shof shumë lojtarë të akademisë, se kjo na freskon gjithëve ne frutet e punës. Por unë kam besimin e plot se Vllaznia do na shpërbleje. Kalojmë kohë. Unë kam besimin e plot. Mirë, kalojmë tek Zim Çoçja që është një përfaqësues, janë shumë përfaqësues të njohur, shumë tifozë e ndjekin. Madje ndoshta ka dhe komente sepse Gzimi është disi me i shpesh në studio, por sipas radhës është krijuar mundësia dhe do të krijohet mundësia edhe për të tjerë të ftuar. Si e pat ndeshin e Korçës dhe si e shikon vazhdimsinë?
unë mendoj se në Korç kena humbë një pikë. Në nuk ishim se ishim në avantazh edhe në nuk thyrë rezultati. Unë më lej një pikë në unë, se pri pikë po mërshim në 85-86 minutë, dhe tanë parrishim rojtë edhe thoshim hatë me i pikë po mërë. Dhe më thonë në Korç kena humbë një pikë, duke mëse pasë edhe ekipin e kompletum, më së tarojmë se gjysë elitarëve janë pak me trauma, pak krymi, Karamanovic, pa ekipi nuk është këtë në parametrat e veta, aty ku dhe në trenjeri. Kështu që në kësën fakti që ekipi dhëtë bëhet edhe me këta prumet e reje që thamë në fillim, unë me në që Allah shumë shpejt dhe me thanë të shi ka ekip, s'ka ekip. Ekipi është, por dhe në koordinimi dhe ardhja lojtarëve dhe më thonë në parametra. Zime, që është raporti i tifozërisë me skuadrën, me klubin, sepse duhet të arpanojmë për gjithë të zëvërtetës, ka dhe reagime, ka dhe pak nësi, ka dhe vlerësime, por... O, gëtë, se është i janë banë 20 sa vjetë, është i që në donë atë titullin. Moshe e me banë sabër e banë durim, pak të është këta matri dhe më thonë, dojnë titullin kampion, allë me drejtë, se më stonë që i qëtët gjë. Kjo është arsye se janë edhe pak sa impulsiv. Kja është impulsiviteti. Vetëm tijlë i diskutohet. Ku se në që jene pak mua, jo pak, pa jene shumë më të vjetër, dhe më thanë, në esim, si më thanë, me kam dhokë duke me nuhë se për me dalë kampion është... Prej sa vitë është ndishtë një vazhdim? Mas petë marë, borë që është, 60 vjetë, e marë shumë, për qëfarë. Shikoj që edhe në veshën tuaj i keni të stampuar Vlaznin në ekranin e djathtë. Pa, ku mund të rrim në pak këtë mund, gështë është i qenë e kena ba intervjisa. Në fakt e aja mund të kishtë qenë të krahë i majtë, të krahë i zemë. Pa, këshu i ka të akutu se të thërë kam pjenë me yllë, e me nova vjetë se pa dalim, dhe më thane, e kam vu për shnimet, dhe më thane që i me shansë. E beson që edhe kjo dekor... E besej, e kam ba për... E keni bërë ju personalisht? Pa, personalisht. Ma një zemër për shnimet edhe e kam stampu. Por, avash-avash, unë kam besim, mos mi marë fort me nëzitim dhe me thonë që kalejnë, eshe, janë 3 dhe janë 14 javë. Me që të të kjo është mërkurës arshme, Vlaznia, Ignatia... Ja, mërkurës arshme, është në eshe prestigjë, si këna thonë dikuër. Ignatia bo ekipi mirë, më Shkodër jena, nuk është ekipi pa përvalushëm. Është në nivelin asaj klasikës, Vlaznia Tirana, apo Vlaznia Partizani, Vlaznia Dinamo. Ashtë shumë e vërdet e që thonë, jo, alon ashtu e shafë. E Vlaznia Ignatia është i këti kalibri. E këti kalibri ashtë e vërdet, ka ba një ekip mirë, e ka rritë Boshtin, ka largu dhe lojtarë, po ka afru lojtarë prapë cilësorë, kështu që është një ekip që do të ta kena në vëmendit, dhe po thonë që ashtë ekip për të rra. E shikoni tifozërin të afruar në këtë ndeshje, është vetë që ndoshtë a humja në Korçë, gjithmonë tifozëria Shkodrani pas një humje është pak sa eftorë, por është momenti ndoshtë a për një thirje... Humje në Korçë është në këtu e tha me arsyt, me lojtarë mangët, me ekip halat nuk është kolodu, atër specialistës shumë të mëjnë botë edhe thoi në ekipit dhe në 5-6 javë për me shkuat të ku duhet. Shku që i mëndoj që mos shkut në fort lërg, dhe më thonë 5-6 javë, tjena aty, dhe si dhe dhe shtopina, një neshe, dy fitore. Ja kishe fjallin të tifozëria, është momente që tjetë një tifozëri masive në shkallë të stadiumit Lojë Borisi? Kanë thonë, është që ameti të i ditë është. Onë një ditë rri pa fjetar në atë, dhe më thonë kur humim, madhen e nese, thamë zdo me shku, madhen e kur vjen dita, hajde më të shkojmë, se s'kena kur rri pa shku. Da, kena Andrenalinë, kena Vlaznin. Me ke shikon me te për ndeshin, ke ato grupi juaj me i afrë, që levisi do mos jashtë Shkodrës? Pa me Selami Ibrahimin, aja është një person që edhe kontribon për ekipin, edhe sponsorizon, se nuk duhet edhe mi thonë se nuk ka qef shtu. është një grup që jeni i vazhdushëm, që do mos... Atë ditë kërë e Tiranë, Vlaqina, të lidhët me atë ditë kajnë, me selën, me këta. Respekti për grupin të uaj. Falim dhe. Sukses e Vlaznisë, ka që për momentin, thame, kemi të rejtuar ndeshjen e Vlaznisë, Skënderbeu Vlaznia në emisionin e kaluar, emocionit pas ndeshjes. Do t'jemi përsëri pas ndeshjes së Shkodrës, në këtë studio për të folur për
për sfidën Vllaznia Ignatia, kalojmë në pikën tjetër tek Akademia Vllaznia. Tham një start, një super start i Akademisë Vllaznia dhe kjo është mi bazën e një pune mjaft mirë që bëjnë trajnerët, bëjnë futbollistët, por edhe drejtuesit që janë drejtori i Akademisë Vllaznia Alban Hasani dhe koordinatori i kësaj akademie, ndryshim Shtupina që është në studio. Përpara se të jap fjalën në Shtupinës, Rezia besoj ka dy kronika që janë realizuar nga departamenti i lajmeve në këtë televizion pikërisht për ndeshjet e ditës së djeshme, të cilët kanë qenë maraton nga mëngjesi deri në darkë, katër ndeshje, njëra më e bukur se tjetra, katër fitore me një bilanc fantastik. Kronikat. Katër ndeshje, katër fitore, ky është bilanci i javës së parë të Akademisë së Futbollit Vllaznia në javën e parë të sezonit të ri sportiv 2024-2025 kategoria e Superligës. Fitoria parë ka ardhur nga ekipi U13 me trajner Khaled Hoxha, i cili mundi me rezultatin e pasur 2-0 Laçin me gola të shënuar nga Halfi Bashli dhe Anwar Rudaçi. Kronikë kjo e transmetuar një ditë më parë. Ndërkohë fitoria dytë ka ardhur me ekipin U17 me trajner Arber Shytanin, i cili mundi me rezultatin 3-1 Laçin. Fitore kjo që pati për protagonist sulmuesin e dalluar Flavio Fusha, autori dy goleve në këtë ndeshje, si dhe një tjetër nga Eris Kurtulaj. Kjo fitore për ne, do thotë thjesht ndeshja rrahës, po fituan 3 pikë. U luajt futboll, sigurisht që jo në atë nivel që ne presim, të drejtën, pra nuk është se mund të them se unë jam i kënaqur me performancën e skuadrës. Sigurisht që kishim disa probleme sepse për arsye shëndetësore mungojnë 6 lojtarë titullar, por kjo është luksi i Vllaznis ku shansi ka se kush mungon, mjafton se vesh panelin e Vllaznis sa ti duhet demonstrosh atë që përfaqëson. E Marta ka qenë ngarkuar për fushën sportive Reshit Rusi sepse pas dy ndeshjeve të para në orë të pasdites janë luetur edhe dy ndeshje të tjera të Akademisë Vllaznia, ku 18-a e drejtuar nga Malvin Macerovi ka mundur me rezultatin 2-0 Elbasanin fal dy goleve të shënuar nga Ivziku dhe Ymeri, ndërkohë që U19-a me trajner Elvis Florin fitoi ndaj Laçit me rezultatin 3-2, ku autorët e golave për Kuqe Blut ishin Shimaj, Halili dhe Ara. Akademia e Futbollit Vllaznia ka nisur me këmbë të mbarë sezonin e ri futbollistik për Superligën e moshave. Nga 4 ndeshjet e kalendarit të javës së parë të planifikuara për të luajtur në fushën sportive Reshit Rusi, të parët që kanë nisur konkurimin kanë qenë futbollistët e vegjël të kategorisë U13, të cilët kanë patur përballë homologët e tyre të Laçit. Me dy gola të shënuar në pjesën e parë nga Halfi Bashli dhe Anwar Rudaçi, Vllaznia U13 ka fituar të gjithë ndeshjen me rezultatin 2-0. Fitu me 2-0, neshë shumë e mirë e djemëve. Kena brumë letash, pa letash shumë të mirë. Rëndësishme është për ne që me punu mirë me ta, që me kenë sa më afer ekipit më rrëmë, në ushtat më jetu, 18-19 më rrëmë. Shumë i këna që me së vitin, djemët janë shumë të mirë, shumë të dedukum. Rëndësishme është që ata alë din me lujtë, më nëjë pjesa tjetër e pjesa jona. Për shkunime në kreti mirë të fillu me drejtorin dhe me trajnerët e me koordinatorin në Marral, çdo gjë rregull. Për javën e dytë të kampionatit të Superligës U13, Vllaznia luaj në transfert me Partizanin. Ndeshja javës dytë kena në Tiranë kundër Partizanit. Ndeshje vështirë, por normal se gjithmonë do mundona me lojë të mirë dhe me fit. Në 3 takimet e tjera të javës së parë të Superligës së moshave, dy prej tyre, ajo U17 dhe U19, përballjet janë me Laçin dhe tjetra U18 me Elbasanin. Të kësa kronikat po transmitoshin në studio, kishte komente shumë pozitive, komplimente për mënyrën e të luajtërit, pra për topin, për cilësinë, jo vetëm për fitoret, jo vetëm për golat, por edhe për proponimin e topit, sidomos për U13-ën. Çka tregon profesor Shtupina se punohet nga stafi trajnerëve edhe në elementin teknik dhe taktik, që është një gjë shumë e rëndësishme. Unë kam shprehur që fillim që kam marrë këtë detyrë që disiplina kam me kanë numër 1 të akademia. Sepse unë jam rritë me një disiplinë futbol edhe me nëjë që ka sjellë gjonat mira shumë njetë edhe të formën si njeri edhe jetë gjatë në sport, gjatë që në ikonë edhe për të lëshu një kicjet mirë të fmit. Besë që gjonat janë mirë, falenderoj të ranjera sepse kanë fillu së tërvitjen qysh me 15 korrekt, temperaturat në alta edhe është shumë problem. Falenderoj edhe fmit që janë para qinë së tërvitje, kanë bërë sakrifica në temperaturat në alta më ardhë edhe ajo sakrificë që kanë bërë ata gjatë verës do i shpërblehet në vazhdim kampionat. 4 ndeshje, 4 fitore, një bilancë fantastik, pa dyshim i kënaqur për
për këtë nisje kaq pozitive. Po, normal që një kënaqësi sepse janë shumë fitore të rëndësishme dhe edhe me lojna të bukura, me aksione të mira, me gola shumë të bukur, me një rregull, me një aksione tamam të punuar stërvitje, jo me topa të gjatë, jo me lojë rrëmuj, edhe ideja jonë bashkëpunim me trajnerët që mundohen të losin futboll edhe mos të kenë presionin e rezultatit. Vazhdimësinë se shikon me këto parametra apo do të ketë edhe më rritje? Shiko, duhet me pas kujdes me nej me kam tokë, sepse janë fëmijë edhe nëshojnë nga java njavë. Duhet t'imoj me fjallë të mira, me stërvitje të mirë, me psikologi të mirë, me stërvitje të mira. Unë jam i knaqen dhe me trajnerat, sepse kena bashkëpunim shumë mirë bashkë, jena përdit stërvitje bashkë, i pranojnë edhe këshillat e mija, sepse i shofë përdit stërvitje edhe për këtë i falenderoj shumë edhe të vazhdojmë punën, sepse mas suksesi nuk vjen shpejt, por jam i sigur që vitet masarë se do vinë suksesi shumë të mëhet e akademia. Vëmendja drejtuzve, kam fjallin për presidentin, drejtorin sportiv Osmani apo edhe stafin ekipit parë, aty ku edhe ju keni qenë, jo shumë larkë. Si është me akademin në këto ndeshje ditës djeshme, në fakt nuk pash nga skuadra parë? Për momentin? Ska në ardhë, sepse kanë genë pushim, nga që është nërprej kampionati prej kumëtares, por gjithë mund kina kontaktet vazhdushme dhe shumë herë takohen edhe të stadiumi, flasin. Në thëm një gjithë të tjithë, sepse si pas traditës, kur kini qenë ju edhe në skuadën e parë, por edhe të tjerë, shpesherë, edhe vetë presidenti Alban Gjaferi, trajneri i parë. Presidenti, po, presidenti ka ardhë. Presidenti ka ardhë. Ishe vetë, po. Por trajnerët nuk kanë arë, zë thashtë kanë genë pushim që është në prej kampionati edhe kanë edhe ato planet e veda, programet e veda, por gjithës e informacionet edhe gjanat i japim edhe kena kontaktet vazhdushme. Në 4 fitorët e realizuara dje U13, U17, U18 dhe U19, cila për e tyre ju përqej me te për se fitore? Shika, unë e kam një zjede personale, për nuk mundu me tha. Duhë të thush, apo jo këzifi? Unë pëlqen shumë U13-a, si fmi. Adë janë shumë fmi të mirë. Unë, në fakt, pata shumë nësi, kur i ndoqa prej së afrëmi, me atë moshë, 13 vjeqare, duke përpunuar topin atë mënyrë, ishte luani me koncept. Po, janë stërvitër në mirë, janë me idet e trajnjeri që ishte dhe ma për para, por edhe kanë pas bashkëpunim. Këtë trajnjeri që i ka orë Kalebi, bashkë me Qakun, kanë komuniku bashkë telefonë edhe është të njejta situatë, të njejta skemë, njejta levizje, gjo që edhe këto i falen të dy sepse janë djemë të mirë dhe kanë komuniku bashkë. Bashkëpunim edhe me Dalipin, sepse edhe Dalipi i ka stërvit disa ditë të fmi. Me skuadrën, mes shumë të tjere, po është edhe një Belisha, me sa u informohi që djali i Amarido Belises, ishë futbolistët dhe trajnerit. Po. Spikaste, duket se dhe të kemi një Belish në të ardhmen? Shpresojmë, të shi, ata kanë dorë vetë, Belisha mos t'i përzijet djallit, vazhdojnë stërvitin me grupin e vetë, sepse është diçka tjetër. Duhet fëmija të rritët vetë, bëhatë sportist vetë, me edukatën e prindve, me mësimin e prindve, por jo të futbolit. Me që vequat U13-ën, trajneri Kaleb Hoxha bërë një performansë mirë, si startë i parë dhe edhe në prononcimin e ti të parë për medjen, ishte serios dhe i matur në deklarata. Është pjesë e traditës familjes Hoxha, që ka një familje sportive, duke pas parasysh vlajt tjetër Uhedin, që ka qënë pjesë e Vlaznisë, të është me luan në Kosovë, apo edhe vlajt tjetër i ti që luan me unë dhe në mbetën e Vlaznisë. Pa diskutuar pas taj babajnë e tyre, që është i Hoxha, se ka qënë për shumë vite më rralë drejtuosi Akademisë Vlaznia, pa një familje sportive e Hoxha, që për jebë shumë futbol e Shkodranë. Unë në faktë s'kam pas, nuk jam taku asë njërë me këtë trajnerin, por disa ditë që kisha kontakte me të edhe në stërvitje që kina bërë bashkë disa ditë, duke djali edukum, djali urtë, djali mirë, punëtor, a i duhet me vazhdu punën që të rritet në karrierë. Në kranë, po, në zimi. Përveç të vidjes që i bajnë në terren e dje, ata bajnë të vidje edhe në shpi. Hapin aty televizorin, dhe ata veprimi teknike, ata i shofin aty dhe i bënë fushën në lojës. Po e din këtë faktë? Kam faktën se e kam shpiju një njip aty, sa vjen e kap televizorin edhe shef këta 2x2, si lojës në 2x2, 1x1, mi gjuj topat në 3 kanë shatje, atër
i vjen edhe një pijoje që luan me akademin. Ky është lajm i mirë se ta ngjojnë edhe të tjerë ta praktikojnë. Nuk vetëm akademin, është element që praktikohet dhe po normal, elementet që duhet me. Ka televizor aty, vjen aty, hap televizor aty, sa vjen ikin për tëra gjanave ik aty. E rëndësishme për fëmijët është që mos ndijojnë shumë këshilla që nuk i shërbejnë futbollit. Po këshilla, ajo shef vetë si me X, ata veprimet e bukura që i pamë aty. Kja tregon se janë lidhur shumë me futbollin. Janë lidhur shumë. Shpresoj. Janë lidhur shumë. Edhe desha më falënderoj sepse jena një staf pothuajse 20 trajnera, kena 3 doktora, kena 3 trajnera për tjerë janë 3 që është afruar dhe profesor Besa Besnik Noj, është Ali Shpuza, Eli Dervish, domethënë kanë një marrëdhënie të mirë edhe këto, sepse duhet më marrë me për tjerë. Ka edhe disa për tjerë që janë elementa tri prentojnë për të ardhen, por duhet të punojmë edhe tina të kujdeshëm me ta. Me që dole të Besnik Noj, në fakt sa unë të është iftuar si trajneri fitues, si turneu të parë ndërkombëtar të futbollit në Rrë, një ngjarje me të vërtetë shumë e rëndësishme që kemi bërë Johan dhe ne si televizion do ta transmetojmë më pas. Por duke qenë se keni filluar angazhimet tuaja edhe në Akademinë Vllaznia si trajneri portierëve për krah Arit Shpuzës dhe Eli Dervishit, i kënaqur për këtë pozicion se jeni në familjen Kuqe Blu, kur prej shumë vitesh keni kontribuar për Adën e Velibojës? Po, dhe se kam kontribuar për Adën e Velibojës, Adën e Velibojës pjesë e Vllaznis ka qenë gjithmonë. Përvarësisht se ka përfaqësu Velibojën. Binjakëzimin e ka pas qenë fillimet e saj. Maksimumi mund të kenë të lujë 3 Velibojak, 8 Shkodran. Unë du mund alte edhe falenderojmë Vllaznin përjetësisht. Dhe nuk jena vetëm sportista, futbolista e të njëra, jena tifoza. Përvarësisht se kam bunë sot, se jem në ka përfajsu tifozi i zjarë. Gëzimi. Po unë du nalëm të akademia, para, se jem të 3 vjetë, se kam dhe qunat të Vllaznia. Ke 2 djemë? Pa, të 2. U 17 dhe u 14. Janë në posën e portierit? Pa. Jem të 3 vjetë që jem prezent të Vllaznia. Dhe shikoj se nuk kam mungu asë edhe një stërvitje. Tani kam knajsin se jam edhe në staf, por jo se nga jashtë nështë edhe ma mirë mund të kemë pa me qëtësin absolute. Nështë i shef nga tribuna, nështë i shef ku i aktiv. Ashtu baj punë si mjetë e mërkullushme, se unë kam të 3 vjetë, thashtë që shofë edhe verifikoj. Të të keni qenë afer, njësër nga fëmi të uaj? Kur më thiren për me qenë aktiv në staf, se kam menu 2 herë u knaqa. Me thonë drejten. Se duke nejtë ati ashtë, mu duke qenë këtë rëllë që kam qenë edhe pora 12 vjetë veteranjer për tjerës edhe për tjerët e Ada Velipojës kam bërë 2 rolle. U knaqa me të vërtet. Por shofë si mjetë, shofë një nërshim drastik. Po shiko një farë aspekti? Një gjdo aspekt, nuk mund flasë cilët aspekte. Por unë thamë një gjdo aspekt. Unë do kësha thonë ta kishe pasë Akademia Vllaznis edhe një fush tjetër. Jo, 10-15 ekipe që përfajson, se thojnë 2 ekipe, si u bërë Shiroka, shumë kënajsi. Po, Vllaznia, me që përbërë Shiroken, bëjmë e dje Shikuzën, se kemi një kronikë në mbjullet e emisionet pikrisht, edhe për nisjen proceset servitorë të këti klubi, që në fakt ka qenë interesantë në mbrëmën e djeshme, me një staf, me një bord të zgjeruar me emra shumë të spikatët të futbolet Shkodranë. Po, Besnik? Po, me qa shofun, jo 2 ekipe, po Vllaznia përfajson 15 ekipe në gjithë Shqipërinë. Nuk banë vetëm 2 ekipe as 3, Vllaznia banë 15 ekipe, po ta shikofish mirë. Edhe shofte akademia që atu bo një punë e mërkullushme. Dje kam po 4 neshje, njëra ma bukër si tjetra, se kam shku aty deri në fundë, i kam po të 4 neshje. Nuk mund t'ja vesh gjistin, përveç të vesh dhe vesh adrenalin t'i shohish, unë kam po 4 neshje dje, si njëra ma bukër si tjetra. Me gola, me aksione, me rrirë lojet, dhe me shumë pak gabime. Se te gabime do të më kapë. Të loja bukër në aknaj stane dhe maraj, te gabime. Dje kam po shumë pak gabime. Që do të thotë, sa ashtu punu shumë një. Kam po dhe shumë ta njëra të angazhumë, dhe vlerësoj shumë qimin, vjen i pari dhe i ki fundit. I gjatë tjilë se kam vite se kam po një ekip. Kështu e kanë drejtuse? Greqi edhe Shqipëri. Lutem, po, kështu e kanë drejtuse, po ashtë gjdo dit aty. Se kanë kënë temperaturat 14, një moment se kam po të shuna një. Jo se ashtu, po e kam lërsu shumë gjestin e ti. Se vetëm kështu mund të bëhet, se kushdo, mos tjetë prezenca këti,
divion diçka, një muhabet më atëherë, kurse prezenca e këtij e shef syni e më ugoja. Shoha don Zoti e realizon kryetari i bashkisë fusha tjera, se për mu është shumë pak, nuk mjafton një fushë. Sektori i portierëve ku jeni angazhuar, si shikon kontingjentin e portierëve? Pa prashtuar edhe 2 fëmijë tuaj që natyrshëm se janë edhe me talent e theksojnë edhe vet kolegët e stafit, por trajnerët e portierët e këtyre ekipeve kanë perspektivë, janë me talent. Çdo grup moshët që ka Vllaznia, çdo grup moshët ka portier të mirë në kontingjent. Çdo grup moshët. Jemi botre, kanë qenë 2, jemi botre. Nuk të shikimi tona mundësitë me punu edhe baza materiale. Fal stafit, falënderojmë të madh zotë që na i punit tonë, nuk na mungon asnjë gjë. Jemi shumë kompletuar. Vetëm një gjë tham, me punë realizohet gjithçka. Talent çdo grup moshët ka si portier, si mbrojtës, si mesfush, si sul. Që nuk mund të them vetëm për raportin e portierëve. Për fëmijët e mi nuk mund të flas, s'kam nevojë të flas kanë portier, por në përgjithësi shkurtimisht ne prezanto. Si quhen dy portierat dy fëmijët tuaj? Alevi ndoj është i madhi, që lot me U17-ën, Alevi ndoj. Kurse Besardi ndoj është me U14-ën, është edhe te projekti që është banë në Tiranë, bashkëpunim kombëtarja me Manchester City-n. I falenderojmë shumë për këtë projekt madhështor. Dhe, por, vjetë të përtira e tjerë, ka shumë talenta. Nuk mund përmeni emra, si të përmeni se emri njërit, është edhe tjetër. Po, një shumë, po thuj se një nivel 45, 55, 50, 50, me punë realizohet, punë dhunë shumë. Êshtë edhe shpuza. Shpuza. Kemi të bëjmë me dy trajnera që kanë të... Të dy kanë djemë të tyre, Halit Shpuza ka djalin. Por të dy i falënderoj, si Shpuzën, si Elis Dervishin, që janë shumë përkushtum, jemi bëjt treshe, si sinqerisht nuk i prejtojmë, një mojmë njëri tjetërin, dhe ashtu ba punë e mirë shumë. Ka rrasë se rrimë 5 orë një aty, duke një mojmë njëri tjetërin, nuk largona. Me njëmë Zotit, shpejt do shihni talenta, vistash, i shala shkojnë fjallë tona në vesh të bashkis, ti investoje bashkia me fusha tjera, se një fush nuk mjaftën për sanë stërvitore. E qimi java 2 do tjetë në transfertën e kryoqytetit në i Partizanit, e? Të katë ndeshet janë me... Janë da, me 2 qëtume, në 2 djelin. Me Partizanit? Po. 13-ta... Duele të vështira? Po, me Partizanit është rivalitet. Sa kam marrë informacionë ata janë në skuadrë e mirë, të moshat edhe të nëndmajta. U besej që do ba neshet forta edhe ne kena mundësit për mu përbalë me qdo kundështar. Edhe objektiva dhe jona, kam shprej qysh fitim që të losim futbol, mos tim ma të presunja rezultatit, sepse edhe tranjeja stresohen të rezultatit, i kam thonë që vetëm të losim futbol dhe fëmi tjene të dukume dhe një gjojnë anën taktikët tranjejt, që nesër, kur qkojnë të ekipi parë, më mos të kenë probleme, sepse shumë herë vinë lëtarë me defekte. Mirë që jemi urimi dhe një herë përgzime për këtë sartë kaqë të mbarë, folim disa gjëra i prekim, por në vazhdimësi të emisioneve tona sportive do të jemi të vëmendshëm për të promovuar këtë akademi, se duket se ka një brum tjetër, një brum me perspektivë, dhe ja vlen të merresh edhe me këtë brez. Aq më tepër që edhe po bëhet një punë serioze këtë sezon, e konfirmoi edhe vetë Besik Ndoj, por e kemi parë edhe ne nga jashtë, dhe shpresojmë që mes fundi vëmendja e drejtuesve tek Akademia Vllaznia të jetë maksimale, sepse nga këtu fillon e ardhmja edhe skuadrës parë dhe me tej. Kalojmë tek futbolli ndërkombëtar, tek turneu ndërkombëtar i zhvilluar në plazhin e Velipojës, një turne i realizuar nga Bashkia e Shkodër në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Futbollit, që tërhoqi shumë shikues dhe sidomos pushues shqiptar dhe të huaj të cilët shijuan prej sarfërmi këto ndeshje. Të ndjekim kronikën e këtij aktiviteti. Kampionati i futbollit në plazh është zhvilluar për herë të parë në plazhin e Velipojës fal bashkëpunimit të bashkisë Shkodër me Federatën Shqiptare të Futbollit. Për 3 ditë me radhë, aktiviteti i cili ka mbledhur të gjithë pjesëmarrësit nga gjithë Shqipëria, ka përcaktuar edhe fituesin e këtij edicioni të parë, ku fitues u shpall skuadra Velipoja. Dhe për e parë në Shqipëri organizohet beach soccer dhe ku ka më bukur të organizohet Velipojë. Kja shërësia që Bashkia Shkodër bashkë në Federatën Shqiptare të Futbollit organizuan një kampionat me 8 ekipe dhe mbi 150 futbollista nga gjithë Shqipëria. Falenderoj shumë organizatorët dhe mendojmë dhe kemi objektiv që këtë aktivitet ta kthejmë në të përvitshëm dhe vitin tjetër po të jetë edhe më i madh.
një njerësi do të jetë që duke marrë shkasat nga aktiviteti i sotshëm dhe organizimi fantastik, do të organizohet dhe do të krijohet për herë të parë dhe ekipi i kombëtar i Beach Soccer që do të nisen nga Velipoja. Ishin 8 ekipe pjesëmarrës nga gjithë Shqipëria dhe Trojet. U bë një kampionat shumë i bukur, shpresojmë që të bëhen edhe kampionate të tjera sa më shpejt. Velipoja me trajner Besnik Ndoj është skuadra kampione këtij edicioni pasi triumfoi nga penaltit ndaj skuadrës së Lion. Një finale shumë e bukur dhe me emocion që prodhoi 6 gola, teksa koha e rregullt përfundoi në barazim 3-3. Më pas nga penalti triumfoi skuadra Velipojës me rezultatin 3-1. Ekipi i Velipojës fitoi trofeun e Beach Soccer 2024, si dhe premion e përcaktuar për 1000 euro. Në kampionatin Beach Soccer 2024 morën pjesë 8 ekipe dhe në fund triumfoi skuadra Velipojës. Rikthehemi në studio, po diskutohet për finalen që ndryshimisht Stupina ka qenë përposa është drejtues i akademisë, ka qenë pjesë e këtij aktiviteti, ka luajtur futboll në rër dhe madje ka luajtur mjaft mirë, por nuk arriti për një penalti me sa u kam luajt me tre neshje, neshjen e parë nuk bën gol, neshjen e dytë bën gol, neshjen e fundit u pa penalti, po për fat mirë fituam me kampionatin. Por ishte një knasi, por thash kisha pak vështirë, s'kam luajtur 2 vjet futboll, i kam ndërprer kretë dhe ishte pak vështirë. Trajneri i skuadrës kampione në futboll për në futbollin në RRS është Besnik Ndoj, pra trajneri i ekipit Velipoja. Ju pam në kronik me një lukë tjetër, me njëherë pas ndeshjes, pra edhe me medalje edhe me trofeun. Tashmë në studio diçka me gjerësisht. My first. Për këtë sukses, ju kemi intervistuar edhe në ditën e parë dhe ishit optimist për ta fituar trofeun. Në fakt po falenderoj qunat se ju përgjigjen direkt ftesë time. Ka pas një muaj që është dhënë ky lajm. Kush ishin pjesëtarët e skuadrës? Mi përmend me shpejtësi. Jan Ademeja, Goga, Gjigandi këto, që nga ka përfajsu. Shtupina. Dy Velipojak, Valter Përndajcaj, Ardi Froku, Senadi, Mashi, edhe unë me ta. Ka qenë iftu me legenda Velipojës për sërtiti, po nga angazhimet familjarës e ka pas, nuk mujtë marë. Ju e thatë, ishte një miksë. Velipoja V, edhe emre kene përdojnë, jo më kotat e V, pra sepse ka qenë një mix. Po jo më kotë thash për atë në Velipoj se e ka përfajsu Vllaznia, historikisht. Pa vërshqik se ka pas një precedent edhe një... Si u përjetua kjo suksesi juar Velipoj? Sinqerisht... Ka bërë johon edhe tek Velipojaket, duhet ta thejmë edhe këtë. Edhe janë befasu faktike, se kanë besu se... Se kërë kënë alonë reklam, e ka alonë bashkia, ka alonë edhe kriministri, e ka zirë reklam, nuk e ka besu kurë se mund bëhet një zhvillim ka që mirë, një organizim ka që mirë, dhe se po fitojmë, se ka shku kërkujmë për menë. Fakti i ka smu, po, o reksi, jenë duke ngrenë, u përgjigjen që unë atë mirë. Këke ishte një bashkëpunim i Federatës Shqiptare bashkë me bashkinë, dhe falëndërë shumë edhe Alban Hasani se ka bëhe një punë shumë plodshme, sinqerisht. Prej 4 ditë organizim, nuk ashtë e letë për herë parë, bëhet në Shqipëri e në Velipoj. Ishte një emocion i pa-pamë, sinqerisht. Unë kam përjetu në loj aktive vetë, por nga jo është trajnjerë... Êshtë hera parë që zhvillohet, do të vijoj të jeti edhe vitet e ardhshme? Jo vetëm do të vijoj, po me këtë rast e kam theksu se do të bëhet edhe kombëtarja e Beach Soccerit, kombëtarja Shqipërisë. E shpresoj të bëhet sa ma shpet, dhe pëse jëmë të organizohet gjithë do vitë dhe ma mija dhe ma shumë, me shumë ditë. Këtë ishin 8 skuadra, nuk ishin pak, po u bënë për 3 ditë. Na për 3 ditë kishmi 5 dëmtime, nuk i si e kena marë. Po unë besoj se me organizimin e federatës, se bëhet edhe në shtetet tjera, dhe bëhet edhe me, kur bëhet ma shumë ekipe, ka dhe ma të malë premio, e vinë ekipe nga jashtë. E të bëhet një organizim ma i malë, 15 ditorësh. Menim të zotit do... U bo në kampina shumë i bëgur, edhe në loj shumë e fort me golla, rezultatet ngushta, shkune në penalti, disa ndeshje. Disa ndeshje me penalti, o zhjil dhe ekipi fitues. Po të një kish gjitha ndeshjet, sinqerisht do të kuptoj se sa organizime, sa kampinat i fort e i bukur është bo. Po ditë shpejta, tre ditë, nuk një aftoj. Zimë qoqa, the këse pak me heret, sepse zakonisht këto lejtë të nëshë janë zhvilluar në Ulqin. Në Ulqin, është vërdet. Por duke që Velipoja po e merë
I kemi gjitha mundësit. Të tradit. I kemi gjitha mundësit. Njëherë nga ka falë Zoti natyre. Gjithat bregdetare se je vetëm kjo mund të organizohet. Aty mund të organizohen qindra mirë alojra. Jo, zhvillua dhe kaminati i voleybollit në Rrë, pak ditë më parë, futbollit në Rrë. Kjo shkon merit e federatës dhe merit pa diskutim me bashkisë. Se me duket se ka marrë edhe kurorëzimin për qytetin e sportit. Më mirë, apo ja. Është një gjë e mrekullueshme të tjetë. Dhe pse jo, vazhdojnë aktivitetet e tjera, sot i vjet, me një zotit, bëhet edhe kombëtarja e Shqipërisë të shkojmë sa më lart. Edhe Albana Soni ka qef me i bën këta, i bravi qoftë, i shoh se është i angazhuar, është shumë aktiv, shumë aktiv. Edhe nuk e di ku e gjen gjithat kohë, gjithat kurajo që ti organizoj. Jo vetëm, jo vetëm për turneun e Velipojës, por Albana Soni ishte edhe iniciator edhe për kupën Ramazan Ragami, pikërisht në ndërim të kësaj figure, që rezia na afron disa pamje nga kjo aktivitete, që Shtupina ka qenë prezent, e kemi intervistuar ditën e parë, një bashkëpunim mes Akademisë Vllaznia dhe ekipeve polake. Po, ekipi Progress. Në fakt, u bën neshje të bukra, neshje me gola, aty pashti skuadrat tona janë shumë mira, nuk ka se kanë diferencat mëdha me ekipe të tjera, por lëmë një përshtypje të mirë, mikpritje të mirë, në kanë bërë ftesë që mund të shkojmë edhe atje me ekipet e fëmijëve dhe ti të bëhet një aktivitet i bukur dhe edhe zhvillohet futbolli. Ishte në dy ditë kjo aktivitet dhe në fakt kishte grind, kishte gola, kishte rivalitet, por më tepër i shërbeu edhe mbisësi, si thash, thati ju për shkëmbimin e përvojave. Mese, kjo është për ekipi Progres i Polonisë që është bërë i mundur të jetë në shkodër falë Besnik Kurtit. Besnik Kurti është një shkodran që jeton prej disa vitesh në Poloni, por ai në bashkëpunim me Alban Hasanin, kanë qenë ato dy koordinatorë. Kanë kenë kontakt shumë kohë bashkë dhe kanë rada ka që me zhvillu këtë kup. Edhe ishte një kënësi me të nëndë, shiko fëmijë si festojnë. Edhe janë emocioni shumë... Ekipi, unë e ndoë që këtë ndeshë, ekipi drejtuar nga treneri Safet Osja, luajti i mjaft mirë. Shumë mirë, po. Në pjesën e parë, realizojë dy gola, njëri me i bukur si tjetër dhe pamë edhe atë entuziasmin, grinten, mobilizimin e fëmijëve. Ja shikon edhe këtu ka rivalitet, ka ego. Ishte e bukur, sepse kur shënoshim gol tonë, fëmijët ishin në fush, nuk kishte, si shmet, të ekipet e pas, të ekipet e masi jelnohet, dikosh, u mërzidhet se bani gol, aty i pas tonë fush edhe ishte një gënësi shumë e mija. Dhe për posë jereve e veçantë është, sepse nderohet figura e Ramazan Ragamit, kësaj legjende të futbollit shkodran dhe ati shqiptar, që ishte në dy vjetorin e ndarjes nga jeta, dhe familja, bashkëshorti ati Behia, Behia Ragami, ishe sportiste, ka shpërndar edhe kupat për katë, se pikishte për fituesit. Urime, qimi edhe për këta aktivitet, së është pjesë edhe juje e akademisë, natyshëm se komentohet Alban Hasani si inisiator, por dhe ju dhe kolegët tuaj kanë atë kontributin në duhur. Në bashkëpunimi, jena shokë edhe gjdo gjë e bëjmë me kuptim, gjdo gjë e bëhet me bashkëpunim bashkë me Albanin, asë njerë nuk marrim vendim, aja është me i malë sonë, sepse është dojtore i përgjithshme akademisë, por gjdo gjë e kina bashkë edhe me ne që do jetë për shumë kohë. Janë aktivitetet që lënë bresa. Pa tjeder. Jo vetëm për fëmijët që arktohen, luajnë, fitojnë eksperiencë, por edhe për publikun, për familjet, për shumë të ekipi polak, ishte një pjesëmarje e gjërë e familjeve, shumë gra, femra. Kishte shumë të njësë, po kishte shumë njësë. Pra janë familjet e sportisteve që i shoqërojnë në tonet e tila, si që ndohë shpesherë. Dhe më thonë, janë bëtë dy qytete ose dy shtete që e dojnë futbolin, dhe dëshamirësia dhe mëhanë është në kulmin, si të na, po ashtu dhe të pulat. Në kanë balë dhe ftesë, në kanë thonë edhe Albanit, asani që mund shkojmë, po të gjemi një moment. Kur mund tjetë? Nuk eshtë caktu data se gjemë, por në kanë balë ftesë që mund shkojmë edhe fmitë knaqen atje, shiojnë edhe futbolin, shofin, se si funksionën futbolin jashtë, sepse fmitë e vegjenosa s'ka ndalë asë njerë. Êshtë diqka pozitive, edhe për qytetin tonë edhe për shdo gjemë. Mi edhe një suksese në vazhdimësi dhe urime për gjithë shka keni organizuar, sepse i avlerë shumë, si të mos për elementin e fmive. Kalëm të kronika tjetër, thamë e heret që mërëmin e djeshme,
në orë 20:30 minuta në fushën sportive Reshit Rusi, është zhvilluar një ceremoni interesante, më themi mbreslënëse, ku klubi futbolit Shiroka, klubi më i ri futbolit në Shkodër, ka bërë dhe prezentimin zyrtar, prezentimin e bordit, për edhe të skuadrës, ka qenë presidenti Ergi Agjani, ai që është nismetari i formimit të këtij klubi, që ka marrë parë fjalën dhe ka përgëzuar kolegët e tij të bordit si dhe skuadrën, dhe më pas secili ka përshëndetur dhe ka marrë angazhimet e duhura. Ti ndjekim kronikën për këtë prezantim të klubit futbolli Shiroka. Kampionati kombëtar i futbollit për kategorinë e tretë këtë edicion 2024-2025 do të ketë në gjirin e tij edhe skuadrën më të re, klubin e futbollit Shiroka. Skuadra në fjalë ka zhvilluar mbrëmjen e somar të seancën e parë stërvitore, ku të pranishëm kanë qenë pjesëtarët e bordit drejtuesmë në krye presidentin Ergi Agjani, i cili në takimin e organizuar përpara fillimit të stërvitjes ka përgëzuar futbollistët dhe stafin që u bashkuan projektit të tij. Më pas trajneri Fatmir Agjani dhe kolegu i tij Valmir Kurti kanë folur për mediat e pranishme. Si do të desh kategori 2, mandej do të përpjekesh prapë për medaljen kategori 2, do të përpjekesh prapë dhe kishe pas nacin më të madhe. Nuk e di a ja arri si Shkoda me pas dy ekipe. Objektivi është për medaljen kategori 2. Në të kuptimin e fjalës, elementit e na s'ka për të mungu, dëshira s'ka për të mungu, sponsorizimi s'ka për të mungu, varet të shite futbolistat, do më nëllë në zhjetëm element mirë. Objektivi, si pësos presidentit dhe stafi dojtus, është të dalin e kategorinë dytë. Pse mos të ketë dhe Shkodër 2-3 ekipe si ka që kjo qyteti, dhe për komunitetin e sportit Shkodrës, është një gjahë mirë që të kejojnë ekipe të reja, të lujnë këta djemë, ku Vllaznia Shkodrës është gjithmonë kontribusi më i madh në futbollin shqiptar. Sa i përket kontingjentit të skuadrës deri në startin e kampionatit që nis në muajin tetor, klubi i futbollit Shiroka pritet të përforcohet edhe me lojtarë të tjerë cilësor nga brenda dhe jashtë vendit. Komentet vazhdojmë pas çdo kronike dhe Gzim Çoqja i mëson asaj që në fakt ka shumë të drejtë fusha. Terrenet sportive i duan shumë shfaqje sa më shumë dhe shpresojmë se të ketë ato projektet e bashkisë apo Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar se po bashkëpunon me Shkodën të zbatohen në mënyrë që të ketë frymëmarrje e Shkodra në këtë aspekt. Të rikthehemi tek klubi i futbollit Shiroka. Shtubina, një ngjarje e re. Si e pritet? Të drejtën jam habit. Me xhelozi, jo, si pjesëtar i vështirë. Jo, jo, për mua është mirë sepse nëse njëtë një kategori më lehtë është mirë për futbollistat që nuk ta aktivizohen. Mundën me lujt aty edhe është një kampionat fix. Është kampionat i fortë sepse un kam luajtë Ada Velipos kur në fillimet e karrierës time. Aty e kam filluar kategorinë e parë. Kam spikat aty, më ka marrë Vllaznia prap. Domethën mundet me ndoll prapë një etazh me elementët që nuk aktivizojnë te Vllaznia sepse Vllaznia ka pretendime, është një skuadër me presion të madh rezultatit. Trit ndoshta se përballojnë, ndoshta edhe këto kartonat e kuq që vijnë prej trive vijnë nga presioni pikë, nga presioni tifozave që duhet me luftu, duhet me marr pikë. Edhe janë disa gjëna të vogla që ndikojnë rezultat. Prandaj duhet më formu, duhen fusha shumë, si shpresoj që bashkitë kanë bashkëpunim me federatën, sepse presidentat kanë punuar shumë klube, presidentat janë të gatshëm me bën fusha, janë të gatshëm me hedh investime, por nuk ka toka. Ato toka si i gjejnë janë pronë shtetit. Domethënë shteti duhet me hedh sy të fushat, bashkëpunim me federatën. Jam i njoftuar edhe kam informacione se federata është dashamirëse me bën fusha. Por do të gjetë një zgjidhje, një ku dëgjon nga është ligjor, nuk e di ato procedurat e tyne. Gjim Çoqja, krahas të tjerave pam edhe vali pam një bord me emrat e spikatorëve të futbollit Shkodran në vite, që ishte Fatmir Paçrami, Ferit Boshi, Isa Sukaj, Fatmir Agjani, po. Emra legjendë. Por pam edhe Sej Çanga, i cili ka qenë pjesë e Vllaznisë dhe ka jetuar për shumë vitesh në Amerikë që jo është bashkuar këti projekti. Tëshi, risia këtu është se a kryu këj bord i drejtu, zë më thanë, me këta emnat më lejtë që ka pas Shkodra, dhe i ka dhe sot. Nërsa ekipi ka keni informu se këj ekip ka lujtë mam në kampionat. Ekipi Panthers Shkodra. Panthers Shkodra ka lujtë në Tiranë të... Edhe ka qenë të njëtos, ka fituar kupën Republikës. Pra, ka në finalen në kampionat dhe ka humor me penalti? Ergi Agjani e ka pasë në kryve, ka herë, sa lësë nënë, se s'pëlesë
11-11 dhe Shkoda ka të nevojshme që tha edhe profesori këtu që elementi që i spërballon kënej del nga regjia mund të apreciojë edhe paksa pamje nga kronika, sidomos nga ceremonia dhe bordi, po zimi. Edhe po të shohim bordin dhe shi tonë djemë punë dorë, do hanë edhe së do hanë. A gjani, a ka njëri ma zelëshëm e ma punëtor e ma shpirt për futbolin? Në dërët e tjera, në intervizën e ti, a gjani theksoj që riangazhimi e ti në këtë pozicion ka ardhur edhe nga nxitja e të birit, Ergi Axhani. Nuk diskutoj. Duke parë birin që ka maja, shikojmë edhe Ergin që është iniciatori dhe po e drejton këtë ceremoni. Pra thamë për ato emrat e parë. Ergi dhe më thonë ka lujt vetë, dhe të shvonë ka lujt Ergi vetë. Po ashtu edhe Fatmiri ashtu shumë aktiv. Malaj, edhe figurat e shetë e... Fatmir Paçrami, përshamë. Mëndone që është një kërëndia, shikojmë edhe Visin. Visin që është edhe shumë kontribuës për këra Ergi Axhanit. Duke po këta figura, mëndoj se një gjahë mirë do të vinë Shkodës. E beson? E besoj se do të vinë. Ja po, shifë të që i figurët të kënë vetë atës. Bukur. Shpesoj që t'jenë projekt serios dhe t'banë të në bashkë, banë fushë sa më shumë. Për kështë. Ishte, se e theksoj edhe Axhani, ishte një fushë në projekt që... Shpresoj që diçka e kanë marë për si për ata, sepse ka që kanë... Ka një projekt serios. Theksoj dyherë. Unë do kisha thënë... I përgëzoj për një ismen që kanë marë, se nuk ashtë e letë të formojsh një ekip në kategorit 3. Qëtë kategorit 3, po ashtë bërë dhe kategorit 3 shumë e fështirë. Ashtë dhe... Ashtë dhe grupe... Si ekipi 2 të Shkodës, sepse është në kujdesin e bashki Shkodër. Me vjenë mirë që dhe Basania vjetë ishë në kategorit 3, si mjetë është në dyten, do të ketë shumë rivalitetet, po doli në dyten me shumë ekipe. Ashtë dhe Basania që e i përket një bashki e tjetër, bashki e bau dhe... Këtu jemi një kujshi... Një që tanë lejtarë të Vlaznisë janë të marë pjesë. Basania nga kategoria 3, kalërin dhe të dytë dhe si vjetë duke të protagoniste. Ka shumë ekip mirë. Protagoniste. Në mendeshit visore që po zhjithën, ka bërë presion skuadra rivale. I përgëzaj për nismen, sinqerisht, është një rrugë shumë e fështirë, se në nërshet lujsh 8-8, 9-9, është shumë e letë, se bërësht i grupë shokës shkën me dy makina, janë shpenzime kolosale për të majdur një ekip, dënë zoti ju shkon marë edhe ju rejtë ke një gjatësi. Që këta ekipet që formohen tani, dy gjana kanë, o kanë sukses një gjatësi, o shkrihen shpejt. Unë ju rejtë të pare, një gjatësi e të ketë Shkodra një ekip dhe njëtës dytë, qytetin Shkodrës. Pse jo, ose vjetë o vidin tjetër, shpresoj menimin e njerëzve që kam folë, pse jo, mos të bëj ekipin Velipoja që i mungon të shdyjet. Tjallam kohës. Informacion interesantë. Informacion interesantë, unë për është ty i thije manë. Nuk është vetëm informacion, për është dëshirë e inja. Që kam kontribu për radën e Vilipojës 12 vjetë. Ndash nga anë agonomike, ndash nga anë e trajnimit, gjithësha, shpirtin kam lonë për atë ekip. Për radën e Vilipojës. 2 vjetë që u tërheka, fatkesisht rënë nga kategoria. Fatmirësia jemi ishte që nuk isha unë prezent. Atë bitë qëra, se nuk e di si do kësha përjetu, se s'kam përjetu halon një temë në mëra për kategorijet. Por shpresoj një ditë bukur, si mjetë në është a jema shumë bonë, por me kontakt që kam ba dhe me bashkin, ma kanë lo një dritë jeshile, se do të kesh në shtetjen tonë. Shpresoj njëftojnë e të bëjmë një projekt, prapë në bashkëpunim, se nuk me jasë një projekt pa bashkëpunimin e Vlaznisë, se si kur e theksova dhe në bitë soker e kam vua se pa Shkodër e pa Vlaznin s'ka jetë sporti, dhe shpresoj se t'ja dalë e t'a realizoj andrën teme, se ja kam pasyush në Greqi, se t'jem presidenta fjallë madhe, t'kem një ekip t'a përfarsoj unë dhe t'a ketë Velipoja një ekip serios dhe jetë gjatë. Që do të thot, nese po u bë, do t'jetë sigur që do t'jetë futbol klub Velipoja, si ku ka qenë fillimit e saja. Edhe kësho e kam andrën teme dhe do t'a realizoj me njëmë zotit dhe kolegëve, të shokëve dhe të bashkisë. Në fakt, Velipoja ka bërë histori me ekipin ata e Velipojës, ju keni qenë vetë pjesë e kësaj skuadë, keni luetur dhe keni rivalizuar dhe keni eliminuar e skuadë të mëlla
në Kupën e Shqipërisë, Dinamon, Partizanin, është një periudhë që nuk hidhet poshtë në drejtimin e presidentit Alfred Pietrit, që për moment vitet e fundit ra pak sa interesi, por Akademia e Adës me trajnerin, me kryetrajnerin e tretë Nika, me ekipet e moshëve vazhdon. Vazhdon. Ekipet zinxhir të Adës Velipojës. Pra funksionon akoma ata, por bëhet fjalë për ekipin e parë këtu që për të ringritur. Po akademit, po unë e kam theksuar dhe theksoj. Akademit po spaten ekip parë. Është i vorfën. Është shumë i vorfën. Shpresojmë të ketë edhe një bashkëpunim, ndoshta miks me edhe Ada me këtë klubin e ri e diçka të tillë. Ada Velipojës e ka theksuar, nuk i mohoi kurrë vlerat e Alfred Pietrit dhe të Lazar Matis, të kolegëve ti që e kanë ndihmuar gjithë jetën. Se për mua ka merita shumë të mëdha Lazar Matia dhe kështu. Prandaj atë ja prish zoti marr. Nuk ka rasti kjo. Janë në fillimet e Adës së Velipojës kur Alfred Pietri dhe Lazar Matia ishin futbollistë. Futbollistë edhe vllajim Xhavalin. Te 11 të Adës. Kanë qenë edhe Xhavalin ndoj mbrojtës dhe ka qenë shumë Velipojak që e kanë marrë në fillimet e saj. Ka qenë futboll klub Velipoja në fillimet e saj, ta theksojmë te. Pastaj e kanë emëruar Kafe Ada. Por do të theksoj se meritat e Lazar Matis dhe Alfred Pietri nuk harrohen kurrë. Ma është një ekip prej 27-8 vjetëve, është shumë e vështirë. Më vjen mirë që i përthjell edhe kontributet. Te maset. Më kam bërë thirrje 2-3 herë se kemi theksuar edhe në intervistën e fundit që të bashkëpunojmë. Nuk u gjet marrëveshja, skuadra po të shkrihet një ekip duke qenë një person i gatshëm për me marrë. Se unë isha i gatshëm me intervistën e fundit bashkë kemi bërë. Shpresosha deri në moment fundit. Qoftë edhe në kategori 3, nuk e bëa mundur, ndosht, por ama meritat dhe vlerësimet që i kam për ata dy persona nuk harrohen kurrë dhe Velipoja nuk do të harrojë kurrë. Edhe nëse nesër do të bëhet një ekip futboll klub Velipoja siç ka qenë, do të jetë dera hap për Alfred Pietrin, për Lazar Matin, se jam i sigurt se ata do më ndihmojnë dhe do kontribuojnë për mua sikur kam kontribuuar për ta. Dhe prandaj Lazar Matis, ju uroj jo vetëm urime suksese, por t'i aprijë Zoti marr gjithë jetën se ka hekë edhe bukën e familjes, por ekipin e vajzave. Ja di unë mirë historinë e tij dhe prandaj ka Zot sipër dhe Zotit ndihmon. E rëndësishme është që heroi suksese futbolli në Velipoj pritet të rikthehet. Pra Velipoja do të jetë me ekip, kjo është e rëndësishme. Është sigurt. Se si do të jetë futboll klub Velipoja me Adën apo diçka tjetër, është një temë tjetër, por duket se angazhimi i Zotit kjo është sigurt. Është shumë serioz. Do shpresojmë të konkretizohet. Ne do të jemi këtu dhe do ta pasqyrojmë, do ta mbështesim nga ana mediatike, sepse Velipoja po rritet dita ditës dhe tashmë po kthehet në një kryeqendër qytetëse. Kemë një favor, gatë, është një gjë mrekullueshme se parë na përmendën fushat. Velipoja ka dy fusha. Po nuk janë të Velipojës. Janë të bashkisë. Unë konstatoj një. Ku është e dyta? Dy fusha ka. Unë kam qenë vazhdimisht tek... Edhe kanë qenë funksion deri para 50-ve. Po duke e pasi nuk ka prodhim. Fëmish atë shumë. Edhe e ka bërë fushën tjetër... Me sa kam informacion, administrohet nga Kisha Katolike e Velipojës dhe drejtuesit të kishës kanë qenë, janë shfaqur dashamirës dhe kanë lënë fushën falas për futbollin e Velipojës, për ekipin e Adës. Gjej rastin të falenderoj Don Marianin, kryefamulltarin, për iftin e Velipojës, e falenderoj shumë, se jo vetëm me fushat, por ka bërë rekonstruksion edhe ambientet, edhe dhomat e veshjeve dhe ka filluar rrathimi dhe punon çdo vit në atë ambient. E falenderoj shumë atë, falenderoj profesor Titin që po bën edhe po e marr në kamp futbollin e Velipojës me akademinë. Shpresoj të meriton vlerësime. Tretë Nika, një ish futbollist, një ish kapiten, ja edhe se tashmë po mban gjallë ekipe zinxhir të Velipojës. Historikisht e kam vlerësu, se është legjenda Velipojës. Mirë, sepse nuk kemi kohë, kam sinjal nga regjia, do të mbyllim, ju falenderoj shumë që ishit sonte në studio, falenderoj edhe Besnikun për këtë lajmë të mirë, për ato që përna ndjekën, së të mos për Velipojaket, lajmë i mirë jeshtë, sepse Velipojë do tjetë me një ekip shumë shpejt, që po bërë gjitha ato angazhimet e tia Besnik ndoj. Falenderoj Ndërgjim Shtupina, që ishit në studio, folim përgjësisht për edhe për futbollin e femrave, por sidomos për Vllaznjinë e Madhe, për akademinë dhe suksese në detyrën e re si koordinatori i akademisë. Faleminderit edhe
Zim Çoçës, si profesor si zakonisht të Kuzdin, dhe kjo stema këtu në kanë e gjatë me e Vllaznisë, shpresojmë që të japë efektin e duhur. Pa, tjetër. Falënderoj Besnik, dhe njëherë, që ishit dhe suksese dhe dy djemve tuaj që janë portier tek Akademia Vllaznia. Të ndërruar shikues, këtu nuk kemi me kohë, e mbyllim, pra e hapim me lajmin më të mirë të suksesshëm me fitoren e Vllaznisë të futbollit femrave në Ligën e Kampionëve të Evropës, një fitore në transfer të 3-0 ndaj ekipit Gjorgjan, që e qon Vllaznisë në finalen e grupit B. Dhe tashme në vazhdimësi vazhduam me të tjera komente, me Vllaznisë e Madhe, Akademinë, me Velipojen, me futbollin e rër, me Kupën Ramazan Ragami, dhe e mbyllim me lajmin më të mirë, me lajmin më të freskët, se interesant se Velipoja do të jetë shumë shpejt me një ekip në kategorinë e parë. Këtu e mbyllim, faleminderit teknikës, kolegëve Vamir Hysa, Nino Jakova dhe Florian Gerdani, faleminderit shikuesve tanë që na ndoqën, falenderoj edhe katërshën e futbollit femrave që ishin drejt për drejt me ne në fillim të emisionit, pra ishin pikërisht trajneri Nikolin Leka, kapitenja skuadrës Esmeralda Franja, golashenusja Megi Doçi dhe video analisti Oliver Matia. Për ato që nuk e kanë ndjekur pjesën e parë të këtij emisioni që ishte lidhja e drejtë për drejtë me Gjorgjin, kanë rastin që të ejten në orën 12:30 minuta të ndjekin një retransmetim në RTS Shkodra. Në mbyllje nga unë Gaspar Marku, natën e mirë dhe mirë takofshim të mërkurën e ardhshme pikërisht më një herë pas ndeshjes Vllaznia Egnatia në këtë studio, në emisionin Studio Sport, që do tjetë i gërshetuar edhe me emisionin Emocionet e pasndeshjes. Dera tjera, miru pashim.